Hygirta, përshëndetje. Çfarë pije konsumon zakonisht në një bar? Vetëm verë të bardhë. Me alkoolin çfarë marrëdhënie ke? Alkool nuk pi, pothuajse fare, përveç siç e thash verës së bardhë, ndoshta në ndonjë party ku nuk mund të konsumoj verë të bardhë, mund të marr një vodka me Red Bull ose vodka lemon, po kjo është shumë rrallë sepse gjithmonë kërkoj verën e bardhë edhe e shijoj në maksimum. Zakonisht me të del më shpesh. Zakonisht del me shoqërinë, kam shoqet e ngushta që gjithmonë e gjejmë kohën që të dalim dhe të argëtohemi me njëra tjetrën. Me vajzën sa shpesh dilni bashk? Në fakt shumë rrallë, sepse ajo është një adoleshente dhe nuk preferon që të kaloj kohë me mamin, që e quam të vjetër për moshën e saj. Kështu që vetëm në rastet veçanta kur mund të lëvizim edhe jashtë Tirane, atëherë është detyruar që duhet të dalë me mua. Po zakonisht kur është në Tiranë preferon të dalë me shoqërinë e saj. Je mami e rrept apo tolerante? Unë jam një mami edhe rrept edhe tolerante. Domethënë kam ndërtuar një raport shumë të afërt me vajzën time, shumë shoqëror, pra jam afruar deri në atë pikë sa mund të më konsideroj edhe një shoqe shumë të mirë, por paçka se jam goxha tolerante dhe nuk e ndaloj në shumë dëshirat e saj, sigurisht dëshirat e shëndetshme, ajo e di që unë jam shumë e rrept dhe nëse e thras në emër gjatë, e di që situata nuk është e mirë dhe e kupton menjëherë që duhet të ndryshoj qëndrim. Ti dhe fen ajo sekretet ose pëlqimet e saj? Pothuajse të gjitha, po them për të mos bërë këtë mamin e sigurt që mi tregon të gjitha, se ndoshta mban edhe ndonjë sekret, por në përgjithësi më tregon shumë gjëra nga jeta e saj, edhe në shkollë, edhe po themi shoqërore, edhe ndonjë pëlqim, dhe sigurisht më merr edhe mendim patjetër. Si do ta këshilloje nëse një ditë do t'i thyej zemra? Dikur do të vi dikush tjetër që do ta vlerësoj ashtu siç duhet. Pak ditë më parë u vlerësove si moderatorja më e mirë e sportit në Europë. Çfarë do të thotë për ty ky çmim? Patjetër që është vlerësim, jam shumë e lumtur, shumë e kënaqur, për më tepër që vjen një vlerësim nga jashtë kufive të Shqipërisë. Sigurisht nuk po them se ka marrë çmimin Oscar, apo po themi më ka vlerësuar France Football që jep topin e art. Megjithatë ishte një kompani vërtet shumë serioze që organizon këtë event prej shumë vitesh dhe kanë sigurisht komisionet e tyre të vlerësimit dhe fakti që në gjithë Europën ata kanë pikasur pikërisht mua, më bëhet qefi, sinqerisht. Jo vetëm si moderatore, por edhe si rol model që quhet. Pra një njeri shumë aktive me profesionin e saj edhe me publikun. Jeni një botë dominuar nga burrat, ka qenë e vështirë të notosh në këto ujëra? Të them të drejtën, gjithmonë jam paragjykuar. Që në fillimet e para, kur unë kam bërë emisionin e parë sportiv, Sport and Show, në vitin 99-2000, me thënë të drejtën nuk më merrnin seriozisht, sepse mendonin që është një vajzë edhe nuk ishin mësuar me një vajzë që edhe sheh, edhe e shijon futbollin dhe mund ta njoh futbollin. Hap pas hapi kam bërë disa herë emisione sportive dhe filluan të më vlerësonin, po deri në një farë pike, le të themi. Në momentin që fillova të merrem me kohë të plotë, sigurisht që ka patur shumë skepticizëm, megjithatë unë kam patur njerëz aty që kanë ditur të më vlerësojnë dhe e kuptuan që unë e dua realisht futbollin dhe që e kam ndjekur që e vogël. Dhe kjo është një element vërtet shumë i rëndësishëm për të qenë një moderatore apo një gazetare e mirë sportive. Patjetër që në kalimin e viteve, po themi, filluan të më vlerësonin, edhe po themi ana tjetër, pra mashkullore, dhe kuptuan më në fund që ky profesion nuk është vetëm për burra, nuk është ekskluzivitet e tyre, edhe një vajzë apo një grua mund ta bëjë shumë mirë. Megjithatë, nuk mund të them 100% që përsëri nuk kam paragjykim apo skepticizëm në punën që bëj. Ndoshta e provova edhe kohët e fundit kur dhash një mendim për listën e kombëtares për në Europian dhe ndoshta lexoja komente që thoshin
thoshin rri në kuzhinë, ti nuk merr vesh nga futbolli, je thjesht një femër etj, që në fakt është shumë e gabuar. Unë nuk pretendoj që të jem specialiste, por për gjykuar diçka që është mirë apo është keq, apo është e gabuar apo është e drejtë, patjetër që mund ta bëj. Televizioni thuhet se ka shumë intriga. I ke ndjerë ndonjëherë? Gjatë gjithë kohës, çdo ditë. Çdo ditë ka intriga dhe jo vetëm në botën e televizionit, në të gjithë fushat, patjetër që ka njerëz ambicioz, ka dhe njerëz mediokër, që patjetër të përpiqen që të dalin mbi ujë apo të rezistojnë apo të mbijetojnë edhe fal bërylave. Por unë jam e qetë në këtë pikë sepse tashmë janë 30 vjet karrierë pothuajse dhe fakti që unë kam rezistuar, po themi, dhe vazhdoj të jem në këtë profesion për 30 vite me radhë, do të thotë që nuk më mbysin dot, edhe pse përpiqja. Bëjnë më shumë burrat apo gratë intriga në këtë fushë? Fatkeqësisht nga gratë dhe më vjen shumë keq që ta pranoj, sepse do më pëlqente që vajzat apo gratë ta mbështesin njëra tjetrën, ashtu siç bëjnë burrat. Unë për shembull tek burrat apo te meshkujt shoh po themi një mbështetje shumë të madhe për njëri tjetrin. Kjo do më pëlqente që të ndodhte edhe me vajzat. Me mosmirnjohje, je hasur? Po, shumë shpesh. Unë jam një njeri shumë pozitiv, jam një njeri që kur e marr një njeri apo diçka për zemër, jap shpirtin, edhe sakrifikoj, përpiqem, jap kohë, jap energji dhe jo gjithmonë më është kthyer në të njëjtën formë. Nuk po pretendoj që të bëhet të hedhin fishek zjarre, por patjetër një faleminderit ose dikur nëse unë kam qenë, po themi, personi që i ka ndihmuar apo i ka hedhur atë, po themi, urën e parë për të bërë dikush, do më pëlqente ta pranonin. Po, ka dhe që nuk e pranojnë. Ky është realiteti, kjo nuk do të thotë që unë nuk do vazhdoj të ndihmoj persona të tjerë. Cili është personi me të cilin i ndjek ndeshjet e futbollit? Deri para 4 vjetësh me Timat. Është njeriu që mua më ka afruar tek futbolli, ka qenë një tifoz, nuk mund të themi çmendur, por shumë pasionant mbas sidomos futbollit. Dhe gjithmonë i kemi parë ndeshjet së bashku, edhe pse ishim në disa raste kundërshtar, sepse për shembull ai ishte tifoz me Juventusin, unë bëra tifoze me Milanin, apo ai me Brazilin dhe unë me Italin, por gjithsesi ishte shumë e bukur. Më mungon ajo kohë kur uleshim të dy përpara televizorit dhe shijonim ndeshjet, ai më i qetë, sepse ishte një tifoz i qetë, unë jam tifoze më sanguine, por që realisht më mungon. Tani më mungon dikush që t'i shoh ndeshjet së bashku. Na tregoj një sekret për formën tënde fizike. Sekret. Përpiqem shumë që të jem e kujdesshme, nuk është se bëj ndonjë gjë të jashtëzakonshme, kështu që duke qenë se nuk kam mundësi të bëj shumë aktivitet fizik, përpiqem që të ha shëndetshëm. Pro apo kundër ndërhyrjeve estetike? Unë jam pro ndërhyrjeve estetike kur ato bëhen për një defekt madhor që ndoshta ndikon në vetbesimin dhe ndjenjat e brendshme të një personi. Por jam kundra ndërhyrjeve estetike për të përmirësuar në ekstrem diçka që ndoshta nuk është aq e shëmtuar ose më pak e bukur, sepse gjithmonë jam te ajo naturaliteti dhe tek të qenit, po themi, vetvetja. Dhe për këtë arsye kam zgjedhur që edhe pse kam dhe unë defektet e mia që do duhet përmirësoja ndonjë gjë, të mos t'i korrigjoj, sepse më pëlqen. Ndoshta nuk jam perfekte absolutisht, po kjo jam unë. Je shgënjur ndonjëherë nga ndonjë mik? Po, jam shgënjur, ka patur raste të tilla, fatkeqësisht jo dhe aq të rralla, por zhgënjimi është i pranishëm, kjo është jeta. Kur ke qarë për herë të fundit? Qaj çdo muaj kur shkoj në varrezat e Badit, po themi kjo është diçka tashmë rutinë. E qarë ndoshta para një jave kur shoh filmin Hachiko.
Me siguri shumë meshkuj kanë kuriozitet. Si është statusi i Hygertës? Statusi fatkeqësisht vazhdon të jetë single, por më pëlqen edhe ky status i single. U diskutua në shumë portale që nuk do të jesh më pjesë e RTS Sport. Si qëndron e vërteta? Fakt nuk është fare e vërtet, unë vazhdoj të jem pjesë e RTS Sport. Lajmi ishte me një emision që do bëhet për Europianin, që do ta bëj Valvona Zelimllari, kolegja ime, dhe sigurisht që gazetat edhe po themi portalet kanë shumë dëshirë për të luajtur me këto lloj gjëra, duke vënë në pikpyetje po themi prezencën time gjatë këtij Europiani. Në fakt nuk është fare e vërtet, sepse unë do të jem në Gjermani për të raportuar që andej, do të jem atashuar pranë kombëtares dhe të them të drejtën jam shumë e kënaqur, jam shumë e lumtur sepse duke qenë gjithmonë drejtuese e këtyre emisioneve dhe duke qenë pre studios, po themi, nuk e kam shijuar asnjëherë atmosferën e një botrori apo një Europiani nga afër. Kështu që këtë herë fatmirësisht do të jem aty dhe për këtë arsye jam vërtet shumë e lumtur. Por janë të gjitha lajmet pa vërteta, unë vazhdoj të jem pjesë e RTS Sport me shumë kënaqësi. Faleminderit Hygerta. Ishte kënaqësi.